Të nderuar miq radioangjallja, ja ku dëgjohemi sërish së bashku në emisionin ton Katekizmi i Krishterë Orthodhoks, pra mësimet e kishës sonë. Jemi me At Ilia Mazniku, me klerikun pranë kryepiskopatës, me cilin do të vijojmë të flasim për porositë e Zotit. Sot do ndalemi të flasim për porosinë e nënt, mos bëj dëshmi të rreme. At Ilia, çfarë është kjo dëshmie rreme? Çfarë nuk kuptohet me këtë gjë? Dhe pse Zoti thotë që mos e bëj këtë dëshmi të rreme? Porosia që jep Zoti, mos bëj dëshmi të rreme, ose mos gënje. Dhe them, ka të bëj me faktin që ai që gënjen, ai humbet kongimin me Perëndin, sepse Perëndia është e vërtetë. Dhe në të nuk ka gënjesh, nuk ka mashtrim. Ndërkohë që natyra e vërtetë e gënjeshës është natyra e djallit, e satanajt, e armikut Perëndis. Pra ai është ati gënjeshës. Ai është ati gënjeshës që nga fillimi, që në kryet herës e nisi me gënjeshtë. Me gënjeshtë në mashtrim. Gënjeu angjit në parajs që i largoi nga Perëndia, duke bërë rebelimin e angjëve në parajs, gënjeu njeriu në kopshin e Edenit, me ato gjysma të vërteta që thot, kupton? Sepse si i tha atje në kopër, si i tha, a është e vërtet që Perëndia ju ka ndaluar që të hani nga pemët e kopërës? A je dinte që si kishte ndaluar, ku ishte loja? Po, tha gjysma të vërtetash. Ndërkohë që Zoti kishte ndaluar vetëm një. Pastaj kur njeriu i tha që jo, vetëm nga pema e njohës mirë dhe keqes na ka ndaluar Zoti, pesë të tjera kemi drejtë han. Atëherë i tha gënjeshën tjetër prap. Jo, aty tha gjysma, nuk i tha gjithë 100% gënjeshë, i tha gjysma, vërtet gjysma gënjeshë. Jo, Zoti e di që juve po tani pemën do bëni si Zoti. Në çu kuptim do bëjë njeriu si Zoti? Do mësonte edhe të mirën dhe të keqen, pra do kishte njohuri, si që Zoti e nje, e dalon të mirën nga e keqe, kështu edhe njeriu do bëjë si Zoti. Por problemi është që njeriu, duke bërë këtë urdhërim, do humbiste kongimin me Perëndin, dhe do bëjë me djallin, dhe djallin do merrte posesion mbi njeriu, do merrte zotrim mbi njeriu. Pra, gjithmon djalli thot gjysma të vërtetash, se po ti thot gjitha gënjeshtë dhe bëhet shumë e trashë dhe njeriu nuk e pranon dot. Kupton? Pra, a i thot gjysma, i thot të vërteta, gjysma i thot të gënjeshtë ta. Dhe kështu arrin dhe i mashtron njerëzit. Pra ndaj njeriu nuk duhet ta pranoj gënjeshtrën, nuk duhet pranoj mashtrimi, nuk duhet pranoj dëshmin e gënjeshtërt, sepse këto të qojnë në humbin e kongimit me Perëndin, sepse Perëndia është i vërtet, dhe si tha Zoti, njëni të vërtet dhe vërteta dhe bëjt lirë. Unë jam rruga e vërteta e të jeta. Pra, në momentin që neve pushëm se foluri dhe dëshmori të vërtetën, në umbasin kungimin e Perëndin dhe bijem në robërin e djallit që është babaj i gënjeshës dhe i mashtrimit që në kryet të herës. Njerëzit e kanë tundimin për të thënë gënjeshtra ose gjysma të vërtetash, sepse kjo i shpëton nga shumë situata. Por problemi është që ne, në qofë se e praktikojmë çdo ditë, fillon dhe gënjeshtra dhe mashtrimi bëhet pjesë e natyrës sonë. Ne bëhemi si djalli. Dhe ata që ka besuar të Krishti, ata që janë veshur me robën e Krishti, ditën e pagëzimit, me robën e shpirtit shenjë, nuk duhet ta pranojnë fare gënjeshtrën në jetën e tyre të përditshme. Është e vërtet që të thënurit të vërtetën gjithmonë provokon një tundim, provokon një luft. Ne jemi dëshmitar në jetën tonë përditshme se çfarë ndodh me ata që thonë të vërtetën. Asnjëherë nuk janë të pranuar nga realiteti, sepse njerëzit duan gjysma të vërtetash, ose gënjeshtra të plota. I them shpesh për shkakun njerëzve, kur u them për këtë porosinë e Zotit për shkakun, mos gënje, i them provoni një ditë, 24 orëshe, mos toni asë një gënjeshtra, po toni vëtëm të vërtetë, në familje dhe në punë. Do shikoni që nga se shdo keni. Provoni këtë gjithë a bëni një javë, gjdo ditë. Provoni këtë a bëni një muaj gjdo ditë. Do shikoni se qëfar lufte do keni nga të gjitha anët, nga të gjitha drejtimet. Sepse, po të thuash të vërtetën, do të të identifikosh me Perëndin, të marrësh anën e Perëndis. Do kesh luft nga djalli, do kesh i cili do të ngrërë kundra të gjithë njerëzi që jetojnë prandeje, që janë nën pushtetin e ti. Do kesh luft të jashtë zakonshme.
Dhe askush nuk mund t'i kryej këto porositë perëndisë nëse nuk thret për aleat dhe ndihmë Zotin. Sepse lufta e etlikut për ta shtyrë, për ta hedhur njëri në mëkat është shumë e madhe. Por I krishterit duhet ta bëj pjesë e natyrës të jetës së tij të përditshme, të thënurit gjithmonë të vërtetën. At Ilia, çfarë është kjo tendencë sot që fëmia mashtron prindrit, prindrit mashtrojnë fëmijët, vllai mashtron motrën, motra mashtron vllain? Në shoqëri, ngrihen shoqëri, ndërtojnë shoqërinë në bazë të gënjeshtrës, të mashtrimit. Pse kjo pritje e tillë e shoqërisë? Sepse e vërteta ka një çmim, është e hidhur. Ka një çmim gjithmonë. Dhe fuqitë e errësirës nuk e pranojnë asnjëherë këtë dhe gjithmonë bëjnë atë rezistencën e tyre që të triumfoj gënjeshtra në botë. Dhe vetëm njerëzit që janë të themelosur në besim, në besimin e Zotit tonë Jezu Krisht, do të qëndrojnë dhe do ta ruajnë këtë porositë e Zotit deri në fund. Dhe sa më shumë të përpiqesh në jetën shpirtërore, aq më shumë luftë do kesh. Pikërisht për këto lloj gjërash, sepse do kesh nga ambienti ku ti jeton, do kesh luftë. Po të ishit të botës, thot, bota do ju donte, thot, po megjithëse jeni të botës, bota ju urren, thot, për shkakun tim, thot Zoti. Sa herë që ne dëshmojmë të vërtetët e vërtit, e besimin, ne gjithmonë do kemi luftë. Lum ju, thot Zoti, kur shajni dhe përndiqeni me të gënjeshtë, thot, për shkakun tim, thot. Pra, I Zoti I lumëron të krishterët dhe I fton në qëndres, sepse e di që do kenë një kundërshti, një luftë shumë të madhe në botë. Dhe arsyja e vetme e persekutimit që në ditët e para, që kur erdhi Zoti Krisht për shkak, Zoti Krisht për shkak pse u dënua? Po të kishte thënë jo, unë si jam biri Perëndis, do e kishin kryqëzuar, nuk do e kishin kryqëzuar. Si I thaj, ti je Krishti, biri Perëndisë së lartë? Po I tha, unë jam. E morë dhe ja, tha, s'ka nevojë tha të dëgjoni fjalë të tjera, ju e patë ku blasfemoi, tha. Krishti rrobat, le të dënohet me vdekje. Një zëri, gjithan dënohet me vdekje, sepse tha të vërtetën. Po si mund të Zoti Krisht të mos thoshte këtë të vërtetë? Çfarë thoshe që unë si jam biri I Perëndis? Dhe vetëm për këtë, për këtë fakt. Më thoni tha për çfarë më dënoni tha? Kush është e keqja që kam bërë? Për çfarë? Për çmëkat më dënoni? Për pse kërkoni të më vrisni? I thoshte judeve, Zoti. Asnjëherë ata nuk gjetën edhe kur shkonin kur vajtën që I bën gjyqin atje përpara Kajafë, përpara Pilatit, para, më fal, përpara krerëve, priftrinëve dhe fariseve që ishin që u mblodh ajo sinodhia e tyre, jepnin vetëm dëshmi të gënjeshtra, aj sa thot, as njëra dëshmi nuk përkonde me tjetër, në thot. Dhe dilin blof pare që gënjeni dhe shpifnin për të akuzuar padrejtësisht, për të gjetur në faj. Dhe vetëm arsye që gjetën si arsye të vërtet, ishte gjoja se blasfemoj. Ndërkohë që e I tha të vërtetën, unë jam Krishti, biri Perëndisë gjallë. Dhe për këtë arsye edhe kryzuan. Dhe Zoti I paralajmëron nxënësit që ata që do të vendosin më ndjekin nga pas, do kenë luftë, do kenë përndjekje. Pikërisht sepse ne po identifikohemi me të vërtetën, me Krishtin, me fjalën e Perëndisë së gjallë. Kështu që ka një çmim të qenurit të krishterë. Dua të di, At Ilia, a përfshihen, për shembull shpesh ne shohim që njerëz të cilët përpiqen të jetojnë në drejtësi, përpiqen të jenë të ndershëm, përpiqen të kontribuojnë për shoqërinë, për në vendin ku ata janë, në ambientin ku janë, në punën ku janë. Dhe këta shpeshherë bien viktimë dhe prej njerëzve të tjerë, të cilët shpifin, thurin intriga ndaj këtyre personave. A e shkelin këtë porositë të Zotit? Ka lidhje kjo me këtë porositë që ne po flasim? Patjetër. Ajo është një ngasje. Është një ngasje që kur vjen tundusi, pak janë ato njerëz që qëndrojnë të fortë dhe nuk bie në këtë lloj ngasje, në këtë lloj tundimi të ligut. Arsyet janë zilia, janë xhelozia, janë shumë arsye për shkakun që e shtyn tjetrin që të flasë fjalë të paqëna për vllain e tij, për bashkëbesimtarin e tij. Dhe si e si që t'i bëjnë keq atij. Marrin një gjysëm të vërtetë dhe bëjnë një roman të tërë pastaj dhe e interpretojnë ngjarjen gjithmonë si e si ta nxjerrin atë fajtor se arsye pse e ka bërë për këtë thotë. Se nuk është aq I mirë sa duket, po ky është
e bën miliksi se do të përfitoj këtë, do të përfitoj atë. Ndërkohë që veprimi i vllajt është shumë i pastër, është një bamirësi e pastër, është një sjellje e pastër prej një krishterit. Ata që janë shpifsi dhe të ligjet, do të çajojnë gënjeshtër dhe si në rastin për shembull le të themi, po të citojmë rastin e shenektarit për shembull. Që është një model i jashtëzakonshëm që është shenjtor i ditëve tona, i kohëve tona, që shpifjet e vëllezërve e priftrimve që ishin aty në Aleksandri, nga frika, thot, sepse ai thot me shenjtërinë e tij me popularitetin që kishte, do bëj i pari, ishte trashëgimtari më i denj për të qenë patriku i Aleksandrisë. Në atë kohë, që ishte një qendër shumë e madhe e krishterë, për së vërtetës, dhe kishte mbledhur, domethënë, nga gjithë bota, kishte mbledhur krishterë me një gjendje ekonomike shumë të mirë, e kështu me radhë, pra por lulëzonte krishterimin në atë kohë në Aleksandri. Dhe duke parë popularitetin, duke parë që ishte njëri asketik, duke parë që ai nuk mendonte fare për veten e tij, por gjithçka që njerëzit dhuronin, ai e dhuronte prapë, o jep të varfë, o po ndërtime kishash. Dhe këta ndjeshin të kërcënuar, tha ky, kështu tha, do i shpërndaj gjithë paratë, do na nxjerrin në rrugë, tha neve. Çfarë do bëjmë ne me këtë njerëz? Dhe intriguan, sikur ky po bënte komplot për t'i marrë fronin, Sofronin. Ai u revoltua, pa shqyrtuar, pa e thirrur nëse ishin të vërteta shpifit që thoshin të ose jo. E mori të mirë qen, e përjashtoi nga patriarkani Aleksandrisë për zuri dhe vetëm kaq po vazhdonin shpifit e njerëz, edhe kur shkoi në Greqi, edhe bënd atë punë ati si predikues, apo pas e më vonë si drejtori i Rizarës, apo si igumen i manastirit atje në Egjina, vazhdonin për ndjekit deri në fund të jetës e ti, nuk pushuan asnjë moment së shpifuri, së intriguari, së denigruari figurën e këti njeriu që ishte si një ëngjëll mbi tokë, që ishte aq i pastër, ishte aq i lirë, aq i sinqertë, në besim të jashtëzakonshëm ke Zoti Jezu Krisht. Mund të citoj vetëm një detaj. Domthonë ai ishte aq i pastër në shpirt, aq i besonte me gjithë shpirt Zotin Krisht, më fjalë, sa ai nga që ishte i varfër dhe kishte shkuar në Konstantinopoj për të punuar, për shembull, ishin ngrisur kputucët, rroba kështu më radh. Ai shkruan letër Zotit Krisht. I thotë o Zoti Krisht, të lutem, thotë, të lutem më siguroj një palë kputucë, kputucët janë ngrisur, i thotë, të lutem i palë rroba, sepse rrobat janë ngrisur dhe trupin po thuj, po është zhveshur komplet dhe mëndhe kanë ftohtë edhe këshu në dimër, këshu më radhë. Me shumë naivitet, me shumë qiltërsi dhe më në fëminore, shkon që këtë letër të apostoj në post, dhe atje rrugës e gjen një bamirës, një Johan që jeton në Konstantinopoj, dhe i thot, qëfar po bënë, i thot, po shkryn në post, që ja se të shkryn nga post, i thot, ma e mu letër, i thot, pe ja thot se i kam shkryt Zotit Krisht një letër, thot, që s'kam këpuc, s'kam roba, e kështu. Dhe ju prek shumë me sinceritetin, me lirësin, me naivitetin e këti fëmije, edhe pas e u bë kujdestari dhe mbrojtë si ti gjatë gjithë jetës, më fjallë, u kujdes për edukimin e ti, u kujdes për shkollimin, për mirëqenin e ti, për i siguroj bursa, dhe u shkollua shumë mirë me universitetet e asaj kohë, për shumë në teologjike, kështu më radhë. Pra që ishte një shpirt aq i pastër, aq i lirë, dhe pikrisht për këtë, ai pësoj një përndjekje të jashtëzakonshme gjatë gjithë jetës së tij. Por, pastaj, Zoti e shpërbleu dhe me njëherë shenjtëria e tij u bë publik, që ditën që ai ndroi jetë, ai bëri një mrekulli aty në spital që shëroi atë smurin, edhe më vonë trupi i tij u gjendi pa tretur 20 vjet më vonë kur hap vari, me arome, domethënë gjithë bota mori vesh shenjtërinë e tij, domethënë me njëherë u shpallë shenjtor dhe një nga shenjtorët më të dashur, më të pranuar në kishën tonë ortodokse. Pra, kjo të thënur të vërtetën është çmimi i dishepullsisë. Pra, je i detyruar që në momentin që vendos të ndjekësh pas Zotin Krisht, duhet të thuash gjithmonë të vërtetën atë Grigori. Nuk mund të ketë kompromise në këtë. Edhe kur realiteti na shtyn që të gënjejmë dhe themi gjysma të vërtetash apo gënjeshtra, ne duhet të rezistojmë dhe themi gjithmonë të vërtetën. At Ilia, ne shohim që njerëzit të cilët i shërbejnë së keqes, ndoshta me dije, me pavedije, por shpeshe ndodhë që i shërbejnë me dije, këta bëhen bashkë, grupohen, ndërsa njerëzit që i shërbejnë të vërtetës, i kanë shumë të vështirë të bëhen bashkë, sepse unë mendoj që ende ka njerëz të cilët janë të virtyqëm, janë të drejtë, i shërbejnë së vërtetës. Njerëzit që
I shërbejnë të drejtës e të vërtetës, janë të palëkundur në besimin në Zotin tonë Jezu Krisht, edhe nuk ka nevojë për aleanca, sepse beson tek Zoti, dhe që Zoti është mbrojtësi dhe aleati vetëm I jetës së tij. Beson tek e vërteta, dhe ai që ka të vërtetë nuk ka frikë të përballet me këtë realitet të egër. Ndërsa njerëzit me karakter të dobët, njerëzit gënjeshtar, njerëzit mashtrues apo njerëzit që përpiqen të ndërtojnë gjithë jetën e tyre mbi gënjeshtra, mbi mashtrime, mbi shpifjen e kështu, përpiqen të gjejnë të ngjashmit e vetes tyre që të ndajnë bashkë me ta, se kjo jep siguri dhe forcë, domethënë të ndarë të gënjeshtrit me ata dhe bëjnë aleat dhe përfitojnë nga kjo gjë. Edhe kanë kthyer në mënyrë jetese, në një qëllim vetvete në jetën e tyre. Por duhet të kuptojmë që jeta toksore është shumë e shkurtër, Padre Grigori. Prisë së vërtetës është shumë, jashtëzakonisht shumë e shkurtër. Edhe po të pyesin një 90 apo edhe 100 vjeçar si të zhdukur jeta, do të thotë si një ditë. Edhe jeta shkon shumë shpejt. Problemi është që njëri duhet mendoj në momentin që do të shkojë në jetën tjetër, do të përballet me Zotin. Çfarë duhet bëj? Si do ta shpëtoj shpirtin? Dhe prandaj njeriu duhet të mendoj dhe të jetoj me frikë Perëndie. Dhe e para është ruajtja e porosive. Ndërsa ajo që na bën të përsosur është kur ne realizojmë porositë e Krishtit dhe imitojmë atë në jetën tonë përditshme. Pra jo vetëm që nuk e bëjmë të keqen, por bëjmë të mirën, bëjmë virtytin. Pra, hapi i parë është ruajtja e porosive. Pra mos vrit, mos vjedh, mos bëj tradhë bashkëtor, mos gënje, mos mashtro, mos lakmo gjën e tjetër. Ndërsa hapi I dytë që duhet bëjë një besimtar I krishterë është që të përsoset në imitimin e Krishtit. Që në ofrimin e gjithçkaje për njerëzin në nevojë, lutjen, jetën e përkohë, e pastër, e lirë trupore e shpirtërore dhe të jetë aspirant për në mbretërinë e Perëndisë. Dhe kjo është edhe kura, Elia, që e vetme të shërohen nga njerëzit që praktikojnë nga gënjeshtra dhe nga mashtrimi. Atilia, unë ju falenderoj shumë për këtë temë, edhe në emisionin e radhës do të flasim për porosinë e fundit. Që ka të bëjë me zilin, por ne do ndalim të flasim për zilin edhe cmirën në emisionin që ne do të kemi së bashku. Miqtë Radio Ngjallja, ju kujtoj sërish që të na shkruani në emailin e radioson, radiongjallja1998@gmail.com për çdo pyetje që keni në lidhje me këtë cikl emisioni që po zhvillojmë në Radio Ngjallja. Miru dëgjofshi.